Përshëndetje. Jemi në këtë konferencë shtypi me presidentin Ilir Meta, me sekretarin e çështjeve politike dhe parlamentare Zoti Petrit Vasili dhe me sekretarin e ri për diasporën Dr. Besnik Jakaj. Fjalën tani po ja kaloj presidentit Ilir Meta. Faleminderit Dea. Shkënaqësi që të jemi sot këtu para jush, së bashku me sekretarin e çështjeve politike dhe parlamentare Dr. Petrit Vasilin, por edhe me një doktor tjetër, zotin Besnik Jaka, tashmë i zgjedhur sekretar i Partisë Lirisë për diasporën, një detyrë jashtëzakonisht e rëndësishme dhe i detyrë e cila do të meritoj angazhimin e të gjithë ne, duke filluar nga unë i pari. Dhe me këtë rast dua të bëj të qartë gjithë një treta e komitetit drejtues kombëtar do të jetë e përfaqësuar me të gjithë aktivistët tanë më përfaqësues në diasporë dhe besoj që ky do të jetë i vendim që do të merret në mbledhjen e ardhshme të vetë komiteti drejtues kombëtar dhe shumë shpejt detaje shumë konkrete do t'u jepen të gjithëve bashkëdhjetarët tanë, të cilët kanë shpërthyer mas konventës historike të Partisë Lirisë në kërkesat e tyre për të marrë angazhime dhe detyra konkrete. Që nga Kanadaja në Zelandën e Re, që nga Shtetet e Bashkuara në Australi, madje edhe nga shumë vende të tjera anëmban globit. Dhe do t'i marrin këto detyra shumë shpejt. Dhe atëherë, u kërkojmë gjithë të jenë aktiv në rrjetet sociale për shkak të censurës mizore që ushtron në rilindja e tmerruar nga të vërtetat që po dalin në çdo ditë përmes blerjes së televizioneve, presioneve ndaj mediave, ndaj gazetarëve. Kështu që i ftoj të gjithë të jenë sa më aktiv në rrjetet sociale, i ftoj sidomos ata ndër sport të jenë sa më aktiv në Twitter, si një mënyrë shumë efektive e komunikimit e marrjes mesazhit ton, po edhe dëgjimit të zërit të tyre. Ndërkohë, në kuadër të vazhdimit procesit të organizimit nga themelet Partisë Lirisë, duhet bëj qartë që kryesia vendosi që komisioni i organizimit jo vetëm të vazhdoj, por të shufishoj punën e tij dhe është i komision tashmë shtuar me shumë prurje të reja dhe mjaft aktive. Dhe ky komision është i përbërë nga Ilir Meta dhe Erisa Xhixho, zëvendës presidente. Më pas, sipas rendit alfabetik po i lexoj emrat e tyre, por në faqen zyrtare të Partisë Lirisë do të jenë gjitha profesionet dhe gjitha cilësitë e antarëve të këtij komisioni organizimi që do të japë një temp tjetër gjithë riorganizimit të Partisë Lirisë. Altin Toska, Ana Xhidiej, Baki Dervishi, Bedrim Erhori, Besmir Hoxha, Besnik Jakaj, Blerti Liçaj, Brizilda Fela, Dea Nako, Denis Hidri, Edmonda Gjinasta, Elona Guri, Andrit Prejmlari, Eralda Lika, Esmeralda Demire, Eugle Mustaflari, Florido Imeri, Halim Peca, Hasan Hoxha, Hysen Caka, Ines Sheo, Kejda Nonaj, Kristian Kina, Luan Qato, Myrvete Asqeri, Pegjola Toro, Petricina, Petricula, Silva Caka, Silvana Bajrami, Sokol Ponari, Teddy Blushi dhe Joel Nonaj. Dhe tani, më duhet të t'jap fjallën doktor Petrit Vasilit për një skandal shumë të madh, për një komplot tashmë të kristalizuar qartë nga ana e internacionale surrogatove, për një prekliq të përgatitur fshehurazi, për cilin kanë dhënë alarmin edhe përfaqësuesit e komiteteve fetare, dhe derisa mbulon edhe çështjet parlamentare dhe politike, zoti Vasili, por edhe duke qenë se është një profesionist në fushën e mjekësisë dhe të shëndetit, mund t'ju sqaroj më mirë se sa unë këtë çështje dhe më pas do të vazhdojmë
të hapur për çdo pyetje. Po, zoti Vasili, lutem. Faleminderit, president. Projekt ligji për shëndetin riprodhues dhe fertilizimin asistuar është një sulmet më të rënda antifamilje dhe antikomtar. Është i qartë që është një ligj i sponsorizuar nga grupet mafioze dhe të lobingjeve antishqiptare dhe antifamilje. Këto grupe synojnë të kthejnë Shqipërinë në një vend trafiku ndërkombëtar të uterusit dhe të krijojnë fermat e uterusit për prodhim foshnjësh. Thënë më thjesht, të përdorë gratë shqiptare si rezervate të paguara e duke përdorë varfërinë ekstreme për të prodhuar bebe me porosi nga kudo. Kur ndodh ky sulm kaq i rënd dhe mafioz? Pikërisht kur Parlamenti Evropian vetëm pak ditë më parë me një shumicë dërmuese 563 vota pro dhe vetëm 7 kundër miratoi direktivën që konsideron eurokrim surrogacin dhe apo uterusin me qira. Ky projekt ligj është qartë as një tentativë e qartë antifamilie dhe antishqiptare për objektivat e ideologjinë e tyre për shpërbërjen e Shqipërisë. Kjo është një tentativë, pra një sulm i qartë për të goditur familjen e përbërë nga një burr, një grua dhe fëmijët. Kjo është tentativa më ekstreme dhe më e egër për të mohuar përcaktimet sublime nënë e baba e për të kthyer këta në termat numerik prindi 1, prindi 2, 3 dhe sa doni. Nëpërmjet këtij projekt ligji shkelet shumë më rënd dinjitetit dhe drejtat e gruas e fëmijës, si të dëmtohen ata qartë si shumë rënd dhe nga ana shëndetësore. Por pjesa më vrasëtare, dhe kjo sigurisht duhet që të jetë në vëmendjen edhe në memorien e çdo shqiptari, është që ky ligj kërkon të zgjasë dhe afatet e abortit, pa të kryes abortit, nga 12 vjet, nga 12 javë në 14 javë. Mendoni ç'ndodh diku në Perëndim. Gjykata Supreme e Shtetit Bashkuar të Amerikës ka marrë një vendim kundër dhe shteti i Floridës ka vendosur nga 15 javë ta çojë në 8 javë, në 6 javë abortin. Pra ta kufizoi, ta ul, ndërsa në Shqipëri kjo zgjatet. Aq më keq akoma, një tjetër fakt shumë i rëndë, ndërmjet shumë gjërave që ka ligji, është dhe ulje e moshës vajzave nga 18 në 16 vjet që të vendosin në mënyrë të pavarur për të abortuar. Sigurisht që ky është një ligj kriminal, anti-jetë, anti-vlerë dhe anti-moral, dhe pikërisht kur sot kur shpopullimi i Shqipërisë është tragjedia më e rëndë që synon me qëllimin e vetëm të rilindësve për ta zhbërë këtë vend. Shqipëria ka nevojë urgjente për politika rrënjësisht kundërta në mbrojtje të lindshmërisë, që është themeli i ekzistencës së Shqipërisë, të familjes, të jetës dhe të gruas. Kjo rrymë shenjëzore që synon detyroj të denaturoj familjen, do të ndalet edhe në Shqipëri. Pesë prioritetet tona për 4 milion shqiptar plus ndalin shpopullimin, mbrojnë familjen, mbrojnë kombin dhe sigurisht kësaj këtij objektivi madhor kundër shpopullimit do t'i shërbejë dhe qendresa jon pa kthim mbrapa kundër këtij ligji kriminal. Faleminderit. Faleminderit zoti Vasili. Falenderoj edhe të gjithë ato personalitete që më kam prish gjumin që sot në gjes të të merruar nga guximi i internacionale surrogatove për të kthyer Shqipërinë në një ferm surrogatove të gjithë botës. Këta e zënësuan parullën proletarë gjithë vendeve bashkohuni, po të paktën ata bashkoheshin Bashkimin Sovjetik që kishte hapësira pafund në surrogatos gjithë botës, bashkohuni në Shqipërinë që ka boshatis rilindja me qëllim për 11 vite edhe që kujton se këtu është bërë gjaku ujë. Ndaj, nuk dua të zgjatem shumë të kjo çështje, do merremi shumë seriozisht. Do të bëjë qartë edhe gjithë udhëzve të besime fetare që janë tronditur dhe që janë injoruar në shqetësimet e tyre për një çështje kaq më dhore, të jenë të qetë. Për ne tentativa për të zhndur këtë vend në një term
laboratorike të internacionale e surrogatëve do marrë përgjigjen e merituar. Agresioni i 7 prillit nuk është gjë fare përpara këtij agresioni të mafjes ndërkombëtare ndaj popullit dhe kombit ton, që synon në shpërbërjen ton. Tashmë ne kemi përgjigjen, 5 prioritete për 4 milion shqiptar plus. E nëse kujtojnë se gjaku i shqiptarëve është bërë ujë, do të çuditen edhe vetë kudo ku janë dhe planifikojnë këto çmendurira për përgjigjen që do t'i japi populli i Shqipërisë, populli i lirisë edhe i dinjitetit, sepse jemi pasardhës Skënderbeut, të Misokolit, të Sabolitinit, të Mujoqinaku, të Vojokushit, të Vasilacit. E nuk keni moshne për dalë me tanga, se ai surrogati i qeverisë, ai del lirshëm fare. Ky i bashkisë, ish kryetari bashkisë, e dini ju, edhe ai se çfarë është. Por me këtë çështje do merremi pak më shumë, kështu që dua të shpreh urimet më të përzëmërta për të gjithë qytetarët e Maqedonisë së Veriut, të cilët e hodhën vardar internacionale në surrogatëve. Ju premtoj që ne do ta hedhim lanë shumë shpejt, atje ku të shonin antarët e gjykatës kushtetuese për të betuar. Edhe jam i bindur që me Mitskovskin, kryeministër, Maqedonia nuk do të jetë e pesta në Europë për tërheqjen e investimeve tuaja dhe klimën e biznesit, siç ishte dikur kohën e Gruevskit, po me shumë mundësi do të jetë e dyta. Ndërsa vendin e parë kam përshtypjen që do ta zënë vetë. Se kur ata me 200 km larg Durrësit, e larg Lezhës, e larg Vlorës, bën atë mrekulli dhe atë çudi, që bazohet edhe atë një model shumë i suksesshëm i Singaporit, që e përshtatëm, ne që jemi në Durrës, që jemi në Vlorë, që jemi në Fier, që jemi në Seman, që jemi në Lezhë, që jemi në Tale apo jo, që jemi në Velipoj, do ta bëjmë shumë më mirë edhe më shpejt, se do mësojmë edhe nga gabimet e tyre në të kaluar. Edhe provuan ata të internacionale surrogatove që më përdorë një surrogato, një Sasha Malkov, përgjegjësi kryesor për korrupsionin edhe për shumë gjatë shëmtuara që ndodhën në Maqedoni dikur, edhe që u bë pendito për të shpëtuar pasuritë e tij, edhe që tentoi të krijonte edhe një vëmëro të re, apo jo, edhe atë vardare hodhën, atë vagabond. Edhe shqiptarët në lanë do t'i hedhin të gjithë surrogatot, sepse ne meritojmë të jemi i vend, i denjë, antar i Bashkimit Evropian. E s'ka nevojë të mëso njëri në direktivat e BE-s. E sot në këtë ditë të rëndësishme që është 9 maj, angazhohemi edhe një herë të japim Shqipërisë një ritëm të jashtëzakonshëm të integrimit evropian. Integrim që kërcënoi, që zvarriti, që sakrifikoi Edi Rama për ta kthyr Shqipërinë në një ferm surrogatësh. Nuk kemi ne vajza e gra këtu për proletarët e gjithë botës. Ne i kemi për familjen shqiptare, për vendin ton, për kombin ton, të ruajmë tradita tona, tuaj t'i respektojmë, po këtu jemi zot vetë, edhe dim t'i dalim zot vendit. Atere, zot Jaka, fjala për ju dhe i përshëndetje për gjithë ata që janë diasporë. Ju lutemi, sa më aktiv në Facebook, sa më aktiv në Instagram, sa më aktiv në Twitter, në gjitha rrjetet sociale, për të shoni mesajin ton dhe programin ton për ty atë dhe. Faleminderit zoti president. Shfrytëzoj rastin të ju bëj thirrje të gjithë bashkomasve tan kudo që jetojnë të bëhen pjesë interaktive në Partinë e Lirisë për të kontribuar
për programin e kësaj partije, por për të kontribuar në finale për Shqipërinë, për vendin tonë. Ne shumë shpejt do kemi aplikacion për të antarësuar, për të kontribuar, do kemi takime intensive dhe një program të qartë dhe të plotë të partisë së Lirisë për përthithjen e elitave intelektuale, për mendimet e tyre, për të zhvilluar vendin, por dhe për të përthithur investimet e shqiptarve, kudo që janë në botë, me lehtësim taksash, me krijim të kushteve, për të ndërtuar në finale vendin tonë, Shqipërinë tonë të dashur, me 4 milion shqiptarë plus. Faleminderit. Faleminderit, doktor Besniku. Edhe njëherë duhet t'i drejtojmë gjithë shqiptarët diasporës. Ne jemi të vendosur, jo vetëm që ju t'jeni në i të tretë në komitetit tonë drejtues kombëtar, jam i bindur do t'jeni profesor dhe në kryesin tonë, por do t'jeni edhe në një të tretën e lista e tona për deputet. Edhe shumë shpejt në do bëjmë çdo gjë që të ktheni këtu në vendin tuaj. Se nuk harroj kur, se që më tha Papa Francesku, kur më priti si president, para shumë vitesh, tha kur erdha në Shqipëri në 2014, mos gaboj, pash shumë të rinë, tha, ju lutem, tha, përpiqeni t'i mbani atje, tha, duhet mos vuani ju nga ky dimi demografik i Evropës. Po, Papa kur ishte këtu, tha dhe gjithë tjetër, Shqiponja, tha, kthejnë gjithmonë foljen e tyre. Edhe ju të dashur motra e vlezër, do kthejnë këtu. Ky është vendi juaj, s'do të jetë kur një ferm surrogatosh. Faleminderit, Dea, faleminderit, Zoti Vasili, tani ka fjalën Media Lir. Zoti Meta, pyetja ime është për politikën. A i keni parë ju deklaratat e fundit e Edi Rama për ato që i cilëson si mintë e korruptuar, si një lëshim ndaj Erjon Veliajt, dhe a mendoni se hetimet ndaj kryebashkiakut Veliajt do të shkojnë seriozisht nga spaku, duke qenë se keni pasur dhe akuza vazhdueshme ndaj këtij institucioni dhe kreut të saj Altin Dumani? Faleminderit. Kryemiu i korrupsionit është surrogato i qeverisë. Ai tjetri është një ish bashki. Në karrikën e tij shumë shpejt do të ulet në liza. Atë që nxori ai, ai nxori me dhunë nga shtëpia, siç ka nxjerr, mirë e mira shqiptar, e që del edhe bën si bujar për këta që vinë nga internacionale gjithë botës, dhe nga që marrin lek, jo nga që marrin lek, jo se kanë traditë mikpritje në karakterin e shqiptarit, e kupton? Kështu që ai është kryemiu i korrupsionit. Ai është mbrapa gjithë kësaj çorbe, që është gatuar prej 30 vjetësh ajo, po 11 vjet ka që është në pushtet, në timon, absolut që nga 2017. Kështu që kemi gjërat shumë të qarta dhe prioritet. Ai është ish-kryetar. Është ish-kryetar. Nuk do të ishte ky rezultat, ja ti tregojnë si priteshin rezultatet të ishin, po të mos ishte përfshirë ai në fushatën e Maqedonisë. Se do thoni ju, u përfshive edhe ti për mua. Unë u përfshiva, po përfshiva për faktin që vëmëroja ka qenë dhe shkundë Ballkanit hapur. Ballkani i hapur është kundër shqiptarëve, shkundër Kosovës. Ma ka në njërin për e tona që nuk e di këtë gjë. Përveç shqipfolësve që bëjnë sikur se kuptojnë. Gjithë shqiptarët e din këtë gjë. Ama nuk dyron mes partive shqiptare. Në dëgjuat mua, po Petrit Vasilin apo në një tjetër, jo, nuk dyrim në të parti shqiptare. Po për çështën kombëtare ne do ndryshim. Edhe fund fundit e vëmëroja ka qenë pushtet kur ka njohur Kosovën, dakord? Gjithta që flasin kështu. Këta të internacionales së surrogatë. Faleminderit. Marsi pyetje tjetër? Dhe zoti Meta, ditën e sotme deputeti demokrat Ngeleta Libeja ka denoncuar faktin se punojës të BKS janë dëbuar nga kryeministria ku ishin shkuar për të marrë disa dokumente në lidhje me disa hetime. Keni një koment? Unë habitem si si kanë rrahur. Po dihet kush është bosi i reformës ose Rama Forms. Ose me CEO, temi CEO? CEO. CEO i reformës është ai që e trajnoi Koza Nostra për ta sjellë Shqipëri. Apo jo, edhe që ka bërë vetingun, u sqaron. Të lutem atë letrën që i ke çuar gjithë ambasadën kush i ministri i drejtësisë, të lutem, po pati mundësi sqaroje pak zotris. Që kom parë do të gjendoj vetëm të një element që se kemi bërë të publik më parë,
jam drejtuar si ministri I drejtësisë me tre letra zyrtare, jo vetëm kryeministrit, por komisionerit Han dhe të gjithë personalitetet e mandatare europiane, sepse reformën e drejtësi e kishte marrë përsipër me bekimin e Edi Ramës, Engjël Lagaçi, cili firmoste për reformën e drejtësi, kur kjo është me shkresa si do t'u bëjmë në ditët që vijojnë publike, njeriu që nuk ekzistonte në asnjë pikë, në asnjë nen dhe gjikundit në reformën e drejtësi nuk flitej për sekretarin e përgjithshëm të Edi Ramës. Dhe aty dhe këtë kjo gjë është me dokumente ngritur që në atë kohë bazuar vetëm një gjë, në bindjen absolute që LSI në atë kohë kishte për të zbatuar reformën e 21-22 korrikut votuar me 140 vota. Kurse këta bën rëmbimin me Agaçin të cilit u dhëm kaq shumë kur ra I tre e zhvesh publikisht. Edhe një pyetje me qëllim tek çështjet e drejtësisë, pas publikimit të dokumentave nga media greke që faktojnë dënimin e gjyqtares Irena Gjoka në Greqi, Partia Demokratike ka dalë me një apel publik ku kërkon pezullimin e saj dhe rishikim të vendimit të vettingut. A I bashkoheni këtij apele? Jeni shumë vonë e dashur marsini. E kemi shpallur prekoz që kjo s'është reformë, kjo është ramaform që kur zgjodh ajo tjetra me 69 vota, në ty me flak, kur kushtetuta e kështë shumë qartë dhe ka shumë qartë minimumit 84, se dhe në 7 orë 2017 kushtetuta thoshte 2 tretat, nga që ishte një shumit që kështë 84 vota, pra për të penguar kontrolin nga ekzekutivit të prokuroris, dhe gjithë hapat e tjera se nuk jemi këtu, nuk është problemi I saj. Ajo është një instrument, është një është përtar duke që përdoret në këtë mënyrë, është e marrë peng. Kështu janë gjysmë e tyre që gjë e kanë kalu vettingun, sepse letrat e vettingut I ka bërë I trajnuari nga Koza Nostra për të kryu një sistem mafios Shqiprim. Thoni mu, ky, ka dalë në njëherë ky para spakut që është thirur për gjithë vendimet e qeverisë, 17 vendimet e qeverisë, që ka dalë kundër ai drejtori I prokurimeve me letër, se kujtonë ato se si kemi letrat, me gjitha letrat dhe kemi qëruar atje dhe kemi dhe këtu. Me PPP-t e tjerë, me gjitha. Kështu që, të një, internacionale e surrogatove në lanë. Ata e hodhën Vardar, patëm fatë mirë se Vardar ishë pak më thellë, se këta dhe lanën e kanë farë, në lanë. Falem dhe, që fëse s'ke pjëtje tjetë, po të kesh, se kemi një takim të rëndësishëm, falem dhe. Falem dhe edhe urime, zoti Besnik, dhe tyrën tuaj shumë të rëndësishme, edhe do të jemi komunikim vazhdimisht nga selia e Partisë Lirisë edhe ditën po edhe natën po të jetë e nevojshme. Faleminderit.